po pret linjen e radhës. Ardonita Sabedini, e cila është studente e dizajnit, udhton pothuajse çdo ditë për në viti. Udhimi me autobus dhe pagesa për bilet për ditë është vështirë e përballueshme për të. E tash asaj duhet të paguaj edhe më shumë për një linjë udhtimi. Është rritë shumë, rreth gati 3 euro diçka veç bot një shkume, një udhtim. Dy udhime bot 6 euro diçka, dhe për në student ato shumë e vështirë, sidomos në qëtë kohë. Ndryshe nga studentja, udhëtarë të tjerë edhe arsytojnë këtë rritje të çmimit të biletave. Me dije kohë, sa përshet që hyp naftë e bizinjë, s'kanë qara pa i rritë. Se dhe unë e me juve, po. Ashtu bizinjë, një aftistar besa kanë më njëllë krejtë, kemi rafillit. Po, hindi, se lufta, a ke pa luftat. E, që ashtu përbi, du të më një mua dhe këtyne. Rritjen e konsiderojnë veprem të pashmangshëm shoferët e autobuseve ndërurban. Biletat që janë rrit për një arsye, sepse ne operojmë me derivatat naftës. Ngritja e naftës është ngritë brenda mujit 50%. Mirë po, a pritur të ketë rritje të çmimit të biletave edhe me tutje, tregon kryetari i shoqatës së transportit Rushdie Kurtishaj. Ne them që qeveria do duhet të hiq akcizën për gjithë autobuset për furnizim me naftë dhe sigurisht që qeveria do të hiq akcizën edhe për bujqit. Ky fundit ka një propozim për qeverinë e Kosovës. Që i bie nëse shkuat në këtë vazhdimësi me në 2-3 ditë da kemi qëpimin e naftës 2 euro, apo 3 euro, si që tha përëm në disa debat të televizionit, atëherë është pa mundër të operohet me këto qëpimit e biletat, që farë janë qëpimit e biletat në Kosovë dhe ashtu janë shumë të lira. Qëpimit e biletave janë rritur edhe në relacionet Mitrovic, Vushtre, Prishtin dhe Anasjeltas. Tash me udhëtarët në linjen Mitrovic-Prishtin duhet të paguaj 1 euro e 80 cent, derisa me parë çmimi ishte 1 euro, ndërsa nga Vushtria në kryeqytet 1 euro e 20 cent, që paraprakisht kushtonte më pak se 1 euro. Së shpejti pritet të rritet edhe çmimi biletave në linjat Pej-Prishtin dhe Prizren-Prishtin.